Așa zon. O, valai. Pită la loin, nu știu. Să știi, dumneavoastră, dacă am dat meni, îmi dângeri, uite. La corzi, așa zot. Am un anu këtut me ragu, heç. Unë du se gjumë, se dhe bani sa rohë me shkukë, dhe me shkremi kërvat, ish. Bini të nxere, si. Po kërës të nxere? Dhe, unë të flejë, unë s'ka pun me ju. O, dhe, am o mai fort ashtë që kërkush, s'kam... Ska me reagu kërkosh. Këtu i njështë shumë fëmijatës. Kur tim qënë të njërë, ska me reagu kërkosh. Kuj qatë me gojti, qa po dhe me bostë. Valohë, ka me reagu 20 vetë. Ha? Vërë me se. Kërkosh së të mjë, për i qumër. Hajtë për te. Shumë. Se kur ti qumër, së më të pika dhe vetë atë i vakti, së për dëmë. Ovre. Gresa. Gresa. O, mëj. Po nalem ti kur dush ti na nalem. U kry, u kry. Ja, ju më respekt për ty, ja, u kry. Ja, çdo sa nuk kry. Ju më mërë bëqëfar te, u kryjë gjësan. Unë ta kësha preferu me dojnë në atonë, dzot. E, dzot. Po, valohe. Unë ta kësha preferu me shukati. Qash? Urdhëno? Seriozisht e kia? Po, dhe, grisa që 4 ora. Po, me ty nuk... Unë e ty dhe shama të mbrojt, o dzot? Po, e di me zemër. Yes. Po, gura 4 dhe shkirë. Po, për ty më repota, i gore ka bëna. Zemër, em, ku me shku me flajtun, ka zëmë? Ku me shku? Ku, ja, dhe që të cere, një va për ti e. Qëqëre, po, i gres, ku me shku me flajt? Po, dzot, për ty më repota? Po, të kuptovaj në nësh. Po ku me shku me flajtun, ka zonë si? Po e ki me i ka pru me shkon flan. Ha? Me i ka pru me ki shkon flan. Për ty e kam, se unë e rritën ditën qutë dhe të nxireve mi umë shuk jo dhe shka mos. Për ty e kam. Zuzi, po ajde drejtë për me fjerë. Shka, do me thonë, unë e qmuj me flajtë për juve që ju do një me poli me për ti. Ti seriosisht e ki, do da shko problemi. A je jera me shko problemi? Ej. Ej, halo. Po dhe? Po jo, nuk o, për të mire po ta. Po mirë dhe a dhe unë i tash po të fest. A bon me qëtësi me pasa që ka përforja. O s'kesh të vonë e zhurmë. Po sa shtjo i gresë në nësh. U kry. Po ti po folën me ti po folje. U kry. S'tash kur gja. Për ty e po ta. Falimin dhere. Për të mirë.